Të dashur, ora ka shkuar 8:30 minuta. Jemi takuar edhe sot këtu në Ora News, ku së bashku me Shef Titin do të vimë edhe sot e këndi i kuzhinës me një recetë e cila do të na zhvillohet gjatë rrugës. Mirëmëngjes Shef Titi. Mirëmëngjes Rutina, mirëseerdhe. Mirëseerdhe. Prap jam duke shkuar nga juglindja e botës. E ke këtë tendencë? Kam tendencë se janë recetët e mia që unë i dashuroj dhe i gatuaj me qef. Dhe sot kam sjell për anvisat që na ndjekin, i përshëndes gjitha kudo që janë, apo me shkujt se janë vetëm... Gatuajnë edhe më mirë madje ndonjëherë. Jam ke receta indiane dhe kësa radhe do sjell një oriz jasemin me origjinë tajlandeze dhe nga kjo merë dhe pjata emrin Thai curry rice ose oriz tajlandez i përgatitur me curry. Atëre, unë kam vënë të nxerën për të zier orizin. Orizi është dy kupa, atëre unë kam zgjedhur këtë kupë, rrëth gjysë kili oriz për dy kupa, pra në raportin 1 me 2. Në raportin 1 me 2. Kam edhur 4 kupa me uj, kjo është masa, dhe 2 kupa oriz. Gjëtë cilën, do në japi një masë perfekte të kokra-kokra, si thuet. E ndarë, e shkryfët. E shkryfët. Shqyrë më Allah, shqyrë që i gjithë. Atëherë, unë do filloj shpejt-shpejt me karotën për të bërë kubi e kësa radhe. Do të nga duhet pjata ta kalojnë më pas. Që do t'i është e mjaftueshme? Për një pjatë është e mjaftueshme, Rutina. Në qovë se ne do shtojmë masën e orizit edhe pak më shumë në këto perimet, atëre asipohet fjallë që është dhe për dy persona. Dhe kjo është varet në... Kjo është një pjatë e mësruse. Që ose personi vjen nga turni i tretë... Pa tjetër, do të dojë të marrë shumë energji për të ajo përdojë. Që që nuk i delë. Pastaj, kjo është jashtë traditës shqiptare që çdo gjë hahet me bukë. E vërtet edhe kjo. Që edhe kjo bie poshtë. Në këtë rast duat bëj një falënderim për Ekomarket, gjithashtu të kujtoj anvisat që kanë mundësinë të gjejnë edhe fruta perime pa tjetër, si që kemi mbushur në shportën tonë këtu tek tavolina. Ekomarket, kësa radhe e ka qa? Plot e shojnë. Ananas, shek, spesa me gjyre këllor, domate, të vogla, apo motorinë, të gjitha, të fresta, që unë zene si... Këtë parasysh ato që lujnë domino, knaqen duke lujnë domino, kërës unë knaqen duke po shopping ke Ekomarket. E ke knajsi më vete. E një taj gjyndove dhe kur shkon aty për të vlerë produktet e mundësuar nga kompania VEC, sepse ato janë shumë cilësore, të shëndetshme gjithashtu, dhe me shije pa tjetër. Ja ku e kemi edhe pjesën tjetër të përgësuar të këta volina, ndërsa vazhdojmë të përgatistim të gjithë ingredientët, i bëjmë gati për të realizuar recetën tonë sot. Shikojmë që kemi zinzër fill për sërit. E presim hong. Kur thua tajlandeze pa zinzër fill, nuk e thënë gjë. Nuk është e realizuar. Në kupton në qarë sensi e themë, Rutina? E qartë. Që është shumë e domozoshme në recetat. Pra është... është një gjë shumëtuar. Kjo është zinzër fillit. Po. Me këtë formë që si rëjnë. Që unë zakonisht, si që kam thënë, unë e fusë në ufull molle. Kjo është zinzër filli. Kjo ka, do të aprovosh pak, djekë? Jo.
në fund të recetës do ta shohim të kombinuar. Një erë fantastike është një kombinim limon spes djeg, ku do mos nisi ta them. Dhe urdhër, një thepi urdhër është boll për këtë recetë. Mm-hmm. Këto të dyja shkojnë gjithmonë bashkë. Urdhra me xhitë. Ku është ai anxhari im? Mhm. Se dua të shtyp urdhën. Hanxhari yt. Dhe tani mund të vazhdosh me hanxharin e madh. Që ke qeve ti. Po, kur e shoh që e përdor për tek hudra. Po si të krahasoj urdhën me hanxharin me këtë thik? Kjo thik vërtet për të mirë, por është... Nuk kryen funksionin shtypës, nuk ushtron trysni. Kjo është dhe çekiç. Po. Okej. Atëre, kemi nisë shten... Salcën e kjerit, pak sheqer, urdhën që e përdorën, e kemi janë. Mm-hmm. Vajnë e susamit. Për vajnë e susamit... Ku e gjejmë në këto? Se gjejmë do thuashti. Është qik e vështirë, në qofë se avisat mund të ndëllojnë dyku. Është për mua shumë e vështirë. Mund të zëvësojmë me vaj vegetal, nuk ka asë ndër problemi, vetëm këtë të javi një shije më ekstra është dhe shumë i shëndetshëm. Mm-hmm. Vaj susami. Heqim jashtë rrugë, kemi filetën. Okay. Për filetën do të shpjegoj diçka që është një pjesë shumë e butë. Kjo pjesa këtu është një pjesë shumë e butë, kjo e brendshme e filetës. Mm-hmm. Pra, unë në recetat që janë të shpeshta, përdor zakonisht to, mund edhe kjo është e përdorshme si bëhet fjalë. Këtë mund ta përdorësh për filet e pule. Mm-hmm. Marrim edhe filetën tjetër, nëse e shikon, janë edhe fijet, janë fibrat janë ndryshe. Mm-hmm. Këtu e presim më në mes dhe është pjesa tjetër e brendshme e filetës. Me këto kam mbaruar punë, do kalojmë me para kësaj radhe. Më duhet të bëj ca kubik të vegjël për filetoj e pule. Jo perfekt, se nuk bëhen dot me, por pak a shumë e presim kubike. Mundohem ta presim kubike. Nga ana tjetër, këtu po zihen orizi. Do, sigurisht akoma ko. Okej, okay. Asi bëhet fjalë, 12 minuta e ka orizi. Më duhet një pjatë të bëj përzirin e njëse shtes, me pak qumësht. Pra, gjysme në njëse shtes, që është rrëtë gjys luge qaj, me pak qumësht. Kjo para përgatitje është për të ruajtur këtë loj kremi apo këtë masë që ne përgatisim, që mos na bëhet me topta. E kuptoj. Në qoftë se ne do të hedhim nëse shten direkt në të nxehtë, ajo do bëhet me topta. Pra, kjo do të vrashet dhe do të japi viskozitetin e salcës së pjatës tonë. Okay. Të heqim këtë nga rruga, sheqerin këtu afër dhe tashi nuk ka ngelur gjë tjetër, vetëm se të shkojmë në këndin e gatimit. Rutina, unë më duhet të shikoj orizin. Ka ndalë ato fluska si kur të regon që është bërë, apo do edhe pak? Unë mendoj t'ja vë ka pakun dhe të fikë sobën. Okej. Okay. Është një oriz perfekt. Ndërkohë, me tiganin, unë do vazhdoj procedurën e tjetër të kësaj recete. Si zakonisht full speed. Zjarri plot. Zjarri për plot. Momentin, se ndoshta më vonë do të na duhet të punojmë me zjarrin. Rreth një lugë gjysë vaj. Na duhet filetoja e para.
besoj se e di kush do të jetë e dyta. Patjetër që po, është zinxhirfilli me hudrën, një procedurë tashmë që është bërë e njohur familjarisht. Se mos na digi. Mundesh në sjellësh zinxhirfillin dhe hudrën. Po. Zinxhirfille, moj zinxhirfille. Dhe djetë kanë nga Aroma që ndihet më njëherë nga kombinimi i hudrës me zinxhirfillin është shumë e këndshme dhe është një ndër ato që është tepër ngacmuese. Aromë, po unë kam edhe diçka që ambisat vështirë është ta gjenë në supermarket dhe është opcionare, në qoftë se e gjenë mund të ta hedhin dhe koha për ta hedhur është ke përzgjirja qumësht të misështerë që unë përra. Atere, këtu unë do të pikë për momentin dhe të hedhë dhe perimet. Po, specat, speci kuq, speci i jeshil dhe karrota. Do të jetë gjitha për njerë, për vetëm në arsye, se është një masë e vogël dhe besoj që karrota do të jetë pak më fort se speci. Por, Keri gjithmonë merr një valë, kështu që më duhet ai kërcitja e karrotës. Më duhet një pik ujë, Rudina? Sa për të bërë atë avullin, dhe këto perime gjatë skuqjes edhe zbuten. Mund të kërkoja atë shishe në gjyrë portokalli atje? Që është? Po, kjo është pluhur shafranit, vetëm lëri në tavolinë dhe unë do vi për 2 sekonda të tregoj se çfarë do bëjmë me atë që unë deri tash i përfisja, është pluhuri i shafranit. Pluhuri i shafranit që ka një ngjyrë portokalli fosforeshente, shumë të ndezur. Është një ngjyrë goxha e këndshme për Nuk e di, nuk është gjyrosës ushqimor, por është një imituës i shafranit, një plur që përfitohet nga bimet indiane. Që gjithashtu gjendet në vështirësi, besoj. Okej. Në regu. Atere, okej, Rudin, më jep që plurin e shafranit? Pa. Sa do të jetim një maj luge? Një maj luge. Okej. Po të dhe pak më parë që edhe kjo është e vështirë për të gjetur në tregun shqiptar. Unë e lash më vete, jo pa padashje, por duat tem që kjo është një produkt që në vështirë, shumë vështirë të gjetë në supermarketet tona. Shikon të shimi? E shohë ndryshimin është një masë që e ka lidhur shumë mirë filetën e pulës dhe përime duke i dhënë këtë ngjyrë. Atëre, më duhet kombinimi i qumëshit me një sështem dhe një gjysëm luge nga kremi i panës. Në duke dhe jetë mjaftë. Oke. Dhe kerim. Salsa kerit, jakosh pluri. Dhe që kerim në fund farë? Në fund shtojt edhe sheqeri, i cili do t'ja pëshje gjithashtu. Pra, sheqeri nuk... Vedëm sa t'kabi dora. Shumë elemente që ushtua në këtë salsë të përgatitur, me siguri që do t'jabi një shqie të kombinuar me të styre. Normalisht, kjo salsa të reduktohet, basi ne të edhim edhe orizin, pra përzirë të bëhet në tigan.
mashallah. Orizi duhet të them që është një oriz goxha i shtrenjtë, në rreth 350 kilo, por duhet të them se nuk ke provuar ndonjëherë të tillë oriz. Me të gjitha fakti që zihen shpejt. Atë lugën me bish të zi të lutem. Pra kemi yndyrë 0. Më duhet pak në vajzë Usamit? Vajzë Usamit që e kemi parë sot si një produkt rral. Si që është në të vërtet? Shumë pak. Farat e Usamit dhe papërpunuara kanë një rëndësi mjaft të veçantë për sistemin imunitar, gjithashtu për qetësimin e nervave dhe janë shumë të rëndësishme për kombinimin e produkteve të brumit, ku shpeshherë ne i kërkojmë edhe përshije me Farat Usamit sipër. Kjo është edhe përzirja e kësaj pjate, kjo është si shtam pul me perime, me oriz, jasemin dhe me keri. Ndërsa e kemi punuar, e kemi përzirë, nuk kemi as pak të hapur zjarin, është në rregull. Jo, jo, është shumë e nxehtë, nuk ka lidhje me përzirjen. Nxehtësia. Atëherë duhet një pjatë. Më duhet pjata dhe gati, gati lugën. Patjetër. Kalojmë ke tavolina Rudina? Direkt për të vazhduar tani me servirjen. Okej. Më duhet edhe kupa e pilafit. Për t'i dhënë edhe formën, për t'i dhënë edhe pjesën dekorative pjatës. Saladët t'ja shërbejmë me formë. Edhe orizi është ngjyrosur tashmë me pluhurat e kombinuar së bashku kur ne përgatisëm këtë salcë. Okay. Një pjatë të vogël, do të bëj vetëm dekorimin e pjatës. Shumë pak keri. Shafran. Shumë pak shafran. Dhe qumësh. Pana dhe qumësh. Tavolina e punës sot është ngjyrosur nga të gjitha ngjyrat që ne kemi kombinuar me njëra tjetrën. Kjo na shërben për dekorimin. Kjo shërben për dekorimin e pjatës që do japi edhe pjesën përfundimtare të kësaj recete. Janë tretur tek njëra tjetra dhe janë në përfundim. Lukë t'lutem. Të them, më mirë se kaq. Jo, kam unë për të thënë të lumshinduar, sepse ishte shumë e kombinuar midis shijesh dhe mbi të gjitha shumë e bukur për dekorin që ti ke realizuar së fundmi. Atëherë, për sa the deri këtu, unë të besoj për dekorin për këtë, kurse për shijen, tash ti më thuaj.
do të më duhet ta që dekoroj. Kështu që është e drejta ime kjo. Nuk ka asnjë lloj problemi. E kombinoj me pak salcë. Është shumë e shijshme. Shumë interesante si pjatë që mund ta shtojmë si rrisi në recetat tona. Dhe unë do të them edhe një herë tjetër të lumshin duart. Ne e sjellim gjithë botën të lumshin duart. Unë të uroj të shijosh sa më shumë. Dhe ndërkohë po përshëndetem me teleshikuesit. Faleminderit miq që qëndruat me ne, ne ritakohemi nesër në orën 8:30 në ekranin e Ora News Televizion. Mirupafshim nesër.